Pas publikimit të videomaterialit ku shihet se dikush ka qasje në adresën elektronike zyrtare të prokurorisë speciale publike dhe hap letrat e dërguar drejt të ky institucion, nga specialja reagojnë duke thënë që do të ndërmerren të gjitha masat për të zbardhur në tërësi rastin. Gjatë dhjetorit të vitit 2015 është bërë ndërhyrje e paautorizuar në postën tonë elektronike, pas të cilës nga ana jonë janë ndërmarrë të gjitha hapat për rritjen e sigurisë së postës elektronike. Theksojmë se në atë periudhë nuk ishim të punësuar që do të kujdesej për sigurinë informatike të postës elektronike. Rasti nuk ka qenë i paraqitur në organet kompetente, sepse në atë moment nuk kemi pasur asnjë dëm nga ndërhyrja, thuhet në komunikatën e prokurorisë speciale publike. Si pas prokurorisë speciale publike, me gjitha të duke pasur parasysh se me publikimin në kanalin e YouTube qartë të shprehur qëllimi i sulmit të postës tonë elektronike, njoftojmë që do të merren të gjitha masat për zbardhjen e rastit.